Shefi i sektorit të qarkullimit në policinë bashkiake të Durrësit, Ervis Çuku, në një prononcim për media të premten, ka bërë publik faktin se nga e shtuna bulevardi Epidam, i njohur ndryshe si rruga tregtare, do të kthehet në pedonale gjatë orëve të mbrëmjes. Kjo është pjesë e masave të marra, tashmë që ka hyrë sezoni turistik zyrtarisht. Atëherë, kjo masë është marrë për të bërë një pedonale, e cila do t'i shërbejë turistëve, që siç e shikojmë edhe nga dita në ditë po vjen në rritje në qytetin tonë. Ne presim një fluks të madh. Pedonalja do jetë e shtrirë nga sheshi Iliria, prefektura dhe drejtim të bashkisë dhe bulevardi Epidam. Kjo është me orar të kufizuar nga ora 19:00 deri në orën 23 të mbrëmjes. Do jetë e bllokuar ky lloj segmenti rruge për t'i ardhur në qytetarëve si shërbim pedonale. Për sa i përket mjeteve që do lëvizin në këtë rrugë, do jetë ndaluar dhe kalimi do jetë i detyruar nga, ne i themi, rruga e prefekturës nga mbrapa, ngjitja sipër në vilën e Zogut. Do jetë me një sens lëvizje. E njëjta gjë, zbritja e kësaj rruge do bëhet nga 11 dëshmorët e stanit që zbret nga vila e Zogut në drejtim të muzeut dëshmorëve. Është me një sens lëvizje. Sipas tij, qarkullimi i automjeteve do të spostohet në akse alternative, të cilat përgjatë 2 muajve e gjysmë do të përballen me një fluks lëvizje. Rezidentët me parkimet janë dhe këto lloj rrugës që janë dhe ndalim qëndrimi, dhe orari atyre është i përcaktuar nga ora 19 deri në orën 23 për të ardhur ndihmë lëvizjes që ne kemi bërë bllokimin e rrugës. Është marrë dhe vjet, me sa informacion kam, kjo mas dhe të njëjtën procedurë është bërë, por thjesht tani kemi vendosur më shumë socialistika që edhe qytetarët të na mirëkuptojnë dhe të na kuptojnë për të lloj mase ndihme që do i vim qytetit tonë. Në disa rrugë të tjera do të ndalohet parkimi i automjeteve në njërin krah të lëvizjes nga ora 19 deri në orën 23. Konkretisht në rrugën Anastas Dursaku, segmenti nga kisha ortodokse, shkolla Gjergj Kastrioti ndalim parkimi automjeteve në rrugën Hysen Matlia dhe rruga Mbretëresha Teut, shkolla italiane, ndalim parkimi automjeteve nga një krah lëvizje në rrugën Kartopia dhe rrugën Gjergj Komino, ndalim parkimi automjeteve nga një krah lëvizje. Njëkohësisht, një tjetër aks i rëndësishëm i qytetit, siç është rruga Taulantia, do të ndalohet parkimi automjeteve për gjatë gjithë ditës në njërin krah të rrugës, segmenti nga Karburanti deri te kryqëzimi i shkollës italiane.